Të nderuar qytetarë dhe qytetarë, e tërë Shqipëria ka qenë mbërthyer në darën e borës të kohës keqe, dhe një herazi ka parë qartë që nuk ka qeverisje, nuk ka kryeministër, nuk ka agjensi shtetërore e cila të gjendej aty pranë, dhe drama e mira e mira njerëzve në rrugët e Shqipërisë, në të ftohtë në acar, pa asnjë ndihmë, pa asnjë mbështetje, lënë mëshirë të fatit, ka qenë një dramë që është konsumuar në sytë e gjithëve. Është fare qartë për të gjithë se Edi Rama, që është kryeministri i Shqipërisë, vazhdon të mbetet demagogu më i madh i gjitha kohërave, i njeriu i cili përveç propagandës në esencën e tij nuk përfaqëson asgjë për shqiptarët. Megjithatë, në mënyrë që shqiptarët janë shumë të qartë se cili është demagogu që i qeverisë ata, duhet të kenë parasysh edhe më së miri dhe çfarë ka bërë dhe thënë ky njeri kur ishte në opozit, e çfarë e bën e thotë sot që është kryeministri i Shqipërisë. Ju ftoj të ndiqni se çfarë thoshte Edi Rama me rastin e emergjencës të borës në shkurtin e vitit 2012, në atë kohë, dhe çfarë pretendime kishte ai për qeverinë e kohës. Do t'u ftoja të ndiqni të videon e cila demonstron më së miri se ç'thot Edi Rama në opozit e ç'bën kur është në pushtet. Por nuk mund mos ngrihet sot zëri i fort për shkeljen e ligjit për emergjencat nga ana e qeverisë. Shkelje e hapur e këtij ligji. Ligji i emergjencës civile e parashikon qartësisht përgjegjësinë e qeverisë për të parashikuar, për të parandaluar dhe për të programuar. As parashikim, as parandalim, as programim. Pra, Edi Rama kërkonte qeverisë kohës të parashikonte motin, të parandalonte dhe njerëzit kishte plan. A ishte i njoftuar Edi Rama? Po. Edhe shqiptarët më në fundit dinte më së miri që modi do të përkeqësoj dukshëm në fundjavë dhe do të kishte vërtet një rëndim të jashtëzakonshëm ti. A parandaloi morën e imas? Zero. Ju nuk pat asnjë borpastruse në Shqipërinë, pat 10 kilometra rrugë të Shqipërisë të bllokuara me mira automjete dhe nuk pat asnjë mjet ndihmës parë, qoftë një shishe ujë t'u ofrojë qytetarëve dhe asgjë tjetër. Sepse Edi Rama ishte në zyrën e tij të ngrohtë, fliste dhe mbante fjalime për turizmin në Tiranë dhe për 10 gjëra të tjera budalliqe pa asnjë kuptim. Po çka ka pas pretenduar Edi Rama sërish po ky individ kur ishte në opozitë? Ai kërkonte dhe i thoshte kryeministrit të kohës tekstualisht fjalë për fjalë. Edi Rama 2012 thoshte: "Ne pam nga mbjezi në darkë një shfaqje shurdhërie me zë, me figurë dhe me aktor kryeministri, i cili harroi Shqipërinë që digjet në borë dhe u kre me orë të rënë ekranin televizorit." Ky ishte pretendimi Edi Ramës për Sali Berishën në atë kohë. Dhe shtonte Edi Rama në vitin 2012, ju lutem dëgjoni me shumë vëmendje qytetar, që të kuptoni më së miri se ky njeri veç propagandës nuk përfaqëson asgjë tjetër. Ja çfarë thoshte Edi Rama. Qeveria duhet të dëgjojë, thoshte. Shurdhëria nuk është plan, po kosto që rritet nëse qeveria zgjedh të mbyll veshët e të hap vetëm gojën për të sulmuar opozitën. Këto ishin pretendimet e Edi Ramës dje në opozitë. Dhe ju keni parë që përveç skenave të neveritshme të i ministrat hipur në një borë pastruse, ndërkohë që borë pastruse nuk dukeshin gjikund. Në vend të skenave të neveritshme që keni parë me ekranet televizore në momentin kur Shqipëria pati fatkesinë e jashtëzakonshme të tërmetit e nuk pati as qenë nga ata që zbulojnë, ata që janë humbur jetën apo janë njerëz në rënoja, patësi në Shqipëria nën ujë nuk pati as një lloj mjeti dhe logjistike për nërhyrë, kuptoni më së miri që Shqipëria nuk ka as kryeministër dhe as qeveri. Është e qartë që opozita ka një plan shumë mirë të detajuar për një ri strukturim, për një plan të emergjencave civile tërësisht të ri, të nga rrënjët të ndërtuar, nga themelët të ndërtuar nga e para, sepse Shqipëria përballet me emergjencë civile dhe nuk mund të jetë kurrë në mëshirë të fatit apo në mëshirë qytetarëve të varfër.
Ky plan i detajuar do të krijojë një rritje institucionale të emergjencave civile, një logjistik ashtu sikur se i takon. Me të gjitha mjetet që i duan në të tëra komponentet e veta që qytetarët kurrë mos ndjehen të vetmuar për cila do të qoftë ajo emergjencë natyrore që atyre u bie mbi kokë. Dhe të mos jenë kurrë të vetëm, siç e ndjen vetëm dhe siç e kanë edhe në këto ditë shumë vështira të borës, ashtu sikur se kanë parë në përmbytje, ashtu sikur se kanë parë në situatë të tërmetit, ashtu sikur kanë parë në situatët kur djegjet shmasive ka pasur në Shqipëri, kur në të gjitha rastet e Tiranës është zhdukur, siç është zhdukur edhe këto ditë, e do të shfaqet, t'jeni të bindur, do ta shikoni sërish kur koha të ketë hapur, kur bora të fillojë të shkrijë dhe situata të jetë më qet nga natyrore, ky do të shfaqet, do të mbëj 3 orë se si u përballua situata, u vetë përballua nga natyra. Dhe ky do ta shesi sikur se është i përballimi i tij. Pra Edi Rama në opozitë dhe Edi Rama kryeministre janë dy njerëz të ndryshëm, por është i njëjti hipokrit dhe i njëjti demagog. Një plan i ri, një mënyrë e re, një ndërtim i ri i tërë punëve, duke filluar nga emergjenca civile, kjo është ajo që opozita do të bëjë nesër në qeverisjen e vendit për të harruar një herë për gjithmonë eksperiencën e neveritshme të shumtuar të Edi Ramës në pushtet. Ju falenderoj gjithëve.